Mjeku zbulon sekretin që shëron artritin për gjithmonë. Ja receta. Dhimbjet në kocka janë dhimbje të shpeshta të personave të moshuar. Më së shpeshti shfaqen te femrat pasi shpesh gjatë jetës së tyre ekspozoheni edhe ndaj të ftohtit. Tani ju prezantojmë një mënyrë natyrale të lehtësimit të dhimbjeve të nyjeve dhe të kockave në kushte shtëpie, derisa të merrni një trajtim të specializuar. Përbërësit që ju duhen në përgatitjen e kësaj recete janë 2 lugë gjelatin, lëngu një portokalli, pak kanellë, 2 lugë mjaltë. Masën e përzjeni mirë dhe e lini të qëndrojë për 2 orë. Pastaj masën e konsumoni në hapësirat tuaja të gatimeve ose gjithashtu edhe në konsumin e ushqimeve tuaja të përditshme. Kjo është një mënyrë shumë e mirë për të rimineralizuar shëndetin e nyjeve dhe gjithashtu të parandaloni humbjen e strukturës së tyre. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për të rritur performancën e kockave, citon Elfisaj.